What I got with my Trăgoia e atë që priti që shqiptarët abstenuan pëthuese dhe gjithë klasën politike, e cila tashmë është një klasë politike e sot konsumuar, një klasë politike e cila nuk ka më edhe energji dhe pasionin për të qeverisur ashtu si që duhet vëndit. Është një klasë politike e cila fatkeqësisht përfaqëson të ëndrat dhe dëshirat e shqiptarëve në vitet 90 dhe sot është pengmarrja kryesore që Shqipëria të ketë alternativa të eduara politike. Sot është pengmarrja kryesore që Shqipëria të ketë një rotacion të mirëfillt politik. Sigurisht nuk ka zgjedhje perfekte, nuk do të bëj snobisti, por nuk ka zgjedhje perfekte në asnjë lloj vendi të botës. Në çdo vend ka zgjedhje problematike, madje askush nuk ishte menduar që do të sulmoj dhe Capitol Hill lidhje me presidencën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Por ajo që është e sigurt që nëse ke një leadership opozitar i cili i frymëzon shqiptarët, i cili i jep një alternativë të re, i cili nuk është një riciklim me të njëjtat figura që janë provuar në të gjitha versionet e mundshme institucionale, sigurisht Edi Rama do të ishte mundur. Edi Rama nuk mundet sepse përballë vetes së tij, sipas konceptit të shqiptarëve, të atyre shqiptarëve të cilët ka një farë pavarësie intelektuale dhe ekonomike, konsiderohet e keqja më e vogël, fatkeqësisht një keqje të madhe që tashmë ndodhet në realitetin politik shqiptar.